Gjendi kame rëndom nuk mban mustaqe dhe nuk mban baseta. E me gjitha dhe sot në studio e kemi me mustaqe dhe me baseta. Mirë po, të themu në, të thushti? Bëj e ti prezentimin dhe në fundat e më në gjithë nga situatë. Është me këtë lukë, sepse është duke të një film në Itali, do flasim edhe për filmin që për luan, sepse unë nuk kam ide, kam kureshte të informojmë, dhe është lukë i roli që i për luan. Me qëra fjale, fillojmë që tani, qa roli është? Tani me këtë pamje, është një rol që ne të rashëgojmë shumë pak nga vëndi originës, pre nga vim, kështu që... A personajë që luaj në shqiptarë? Jo, nuk luaj rolin e shqiptarët, por duke qenë me një gen shqiptarë dhe pak të dhunshëm, është një rol që i përshtatet pak a shumë një realiteti që i jetojmë në Shqipëri për ditë. Pra është roli një krimineli me pak fjallë. Mafiozi, apo krimineli? Krimineli, mafiozi të bashkë, shkërën ato. Është një rol që e do? Është në përgjithësi është një seri e cila ka ecur mirë. Është sezoni dytë që ne po bëjmë si vjet, u shit shumë mirë vitin që shkoi. Është Prize on Drama e parë italiane që bëhet. Quhet Mbreti Il Re në titullin original. Ky është pra sezoni dytë dhe besoj se do vazhdojmë ende. Është transmetuar në televizion italian apo jo? Është transmetuar në Sky, në kanalet e kriptuar italiane, në Sky në Itali, në Angli, Irlandë, Austri, Gjermani, Spanjë duket së fundi. Personazhi i ti luan mbetet gjallë gjithmonë. Për momentin nuk më kanë vrarë akoma derisa të vijë ajo faqja e skenarit ku thotë që ky personazh ka skenën e tij të fundit. Në fakt ne nuk e shohim dot, nëse duan ta shohim. Nuk e di pasaj nëse një ditë do të shitet në ekranet shqiptare, mbase nuk e di. Mund të ishte me interes për audiencën shqiptare? Është nga ana artistike është një serial i mirë, është një serial i arritur, domethënë ka një lojë aktori, ka të papritura, ka një kamerë shumë të mirë. Nuk ka lidhje me Shqipërinë, nuk ka lidhje me Shqipërinë ka filma turqe. Duhet të flas me personazhe shqiptare. Ka filma turqe jepen që sigurisht fabula e këtyre filmave nuk ka lidhje fare me audiencën shqiptare, ato jepen dhe shihen shumë. Patyshim, nga ana artistike është shumë edhe teknike shumë herë më lart. Ti do kështë qef, ti jepe, apo ti është të interesonë farë audienca shqiptare? Pa dyshim që mua më interesonë audienca shqiptare, sepse është një treg, gjithësësi, dhe më thëtë nuk ka asë një loj para gjykimi. Pasta është të si shqitën, se si janë marveshet, nuk e di. Po, edhe në planin emocional, audienca shqiptare përbëndë gjithë dhe qanë për ty? Po, absolutisht. Absolutisht, unë jam shqiptar, unë jam rritur këtu, kam njerëz që më njohin, që i njohë, që i respektojnë dhe që më respektojnë. Guri rënd në vënd të vetë. Po ke 20 vjetë që pëtonë, po ke jetuar në këtjetë? Unë gjithësësi jetoj në Shqipëri, jam këthyrë në bas 20 vjetësh. Unë jetoj në Shqipëri, jetoj në Tiranë, pavarësirë se unë vazhdoj po në jashtë, unë jetoj këtu. Vendimin që keni marë për të këthyrë këtu, ka qenë vendim e keni marë me letësi? Është marrë me shumë dashuri dhe me shumë knejsi, jo me letësi, pa dyshim, jo sepse po këtheshim në Shqipëri, por të ndryshosh vënd, të ndryshosh shtëpi, të ndryshosh zakonet e përdiqme, të ndryshosh jetën e përdiqme, është gjithmonë është një akt shumë i vështirë që nuk bëhet brenda ditës, kërkon një vit, dy vjet kohë për ambientim, për këtë të rehatohër, si me thëmë. Ja, për kur Gjendi Kame është në Tiranë, edhe në qëse betyrohesh të rish për muaj të tërë, qa bënë këtu? Këtu angazhosh në firma shqiptarë, se firma shqiptarë janë dhe të rranë. Kam luajtur në firma shqiptarë, kam në televizionin shqiptarë, në për seriale, në për filma kinematografikë, kam për një shfaqe teatri, për shumë me Gzimin. Keni luajtur në teatër? Shkruaj nga pak. Për para se të ndizeshin kamerat, për para se ne të fillonin bisedën të transmetuar, unë mora vesh një sekret, që Gjendi Kame ka bërë një roman, ka shkruar një roman, dhe roman ishtë në proces botimi dhe del në muajnë nëntor. Eshtë një gjë që mua më kapin bevasi, unë dije që Gjendi Kame është një personaj poliedrik, është një prizë me shumë faqe, por këtë loj faqe nuk e dije që eksistonte. Asu nuk e dije që eksistonte, sepse
e zbulova rastësisht edhe vetë. Unë kisha shkruar një skenar dhe ai skenar producentët që lexonin si roman pothuajse. Pavarësisht se ishte i shkruar teknikisht për kamerën. Gjithsesi pa humbur shumë kohë, dua së pari t'ju falenderoj juve për se është promovimi i parë i këtij libri që i bëhet. Që ju i bëni sonte. Dhe gjithashtu shtëpin botuese Albas që ndoqi me shumë dashuri, me shumë këshëri, me shumë profesionalizëm këtë. Me pak fjalë është historia e një çifti të huaj, të cilët kanë problemet e tyre, mos pravesh e tyre, kalën një fazë krize në jetën e tyre. S'ka të bëjë fare me botën shqiptare, fam. Jo, ata vendosin që të kryen një udhëtim në Shqipëri, në malet e veriut të Shqipërisë, i cili ishte programuar për shumë kohësh. Aty i zë një stuhi natën, djali plagoset, dhe ata gjenë streh në një shtëpi të vjetër. Për të dalë nga kjo shtëpi, ato duhet të zgjidhin misterin që fshihet këtu brënda. Brënda shpisë? Brënda shpisë. Brënda këse ka i mister? Shtëpije. Është një mister që ata duhet të zgjidhin, por dyshe ata nuk dalin dot, nuk largohen dot më. Dhe se më shumë ato shkojnë drejt zgjidhjes së këtij misteri, aq më tepër si një pasqyr ata përballen me jetën të kaluarën dhe realitetin e tyre, pra me veten e tyre. Ky është pak a shumë libri, i cili do dali në nëntor dhe shpresoj që edhe të lexohet. Ngjarjet në roman zhvillohen sot, ditët e sotme. Janë ditët e sotme. Duket si skenar i mirë për i film. Më shpresoj. Mund ta bëni vetë? Unë do dëshiroja që ta bëja vetë, patyshim, sepse kam në kokë këtë skenar, këtë histori prej vitesh dhe që dua ta tregoj. Ta daj me njerëzit. Aq më tepër që ka dhe një qëllim pas, sepse është pak a shumë pak feminist si roman dhe është mbi të drejtat e grave. Por nuk dua që të flasë më tepër për këtë. Ai romani botohet në nëntor dhe del në treg në nëntor. Gjë, po, pse bërë roman? Pse nuk bërë një skript? Thjesht për film, që është më pak i lotshëm, më pak impenjativ, nësa, apo dojë të afirmoshe si shkrimtar? Është në të dyja versionet. E i ekziston edhe si skenar, edhe si roman. Vetëm kishe diçka. Kishe diçka, skenarit të lejon më pak të shpresh. Ti mund të shpresh nga ana teknike. Do më thënë, ato gjëra që ti nuk mund të thuash, ti i tregon në përmjet kameras. Kishte shumë gjëra nga bota e brendshme këtyre personazheve, të cilat gjithsesi nuk do të mund të paraqiteshin në një film siç mund të hidhen në letër dhe të lexohen. Gjëra intime të këtyre personazheve, të cilat patyshim do të tregoheshin nëpërmjet kamerës, por në asnjë një moment me atë intensin që të lejon literatura. Me të bësh një roman është e lodhshme për ty? Ishte e lodhshme? Ishte jashtëzakonisht e lodhshme sepse unë fillova ta shkruaj para 2 vjetësh, u ula gati një javë dhe shkruaj të vetëm një rresht. Dhe 2 vjet e lash. Pastaj diçka erdhi normalisht vetvetiu. Mund të ketë një herë për 8 muaj mbaroi. Mund të ketë një herë të dytë? Nuk e di, duhet të shikojmë si do shkojë para. Ok, më vjen mirë që se të thua është i e futur edhe kësaj aventure. Dhe është një gjë krejtë ndryshme nga filmi. Absolutisht. Audiencat gjithashtu i ka krejtë ndryshme, ose të pak të nënë supozohet që audienca e librit është më sofistikuar. A mund të themi të gjë? Pa dyshim. Po gjithande, jo vetëm në Shqipëri. Pak më tepër në Shqipëri, sidomos në këtë periudhë, sidomos në këtë është për të ardhur keq, por gjithsesi, nuk e njoh tregun e librit. Jam bishtar aty. Është momenti mirë, momenti publikimi, sepse e korespondon në kohë, puqet në kohë edhe me një panajir që bëhet, që është shumë i rëndësishme, është ngjarje e rëndësishme. Bilen terma të kulturës është ngjarje më rëndësishme kulturore që bëhet në Shqipëri. Kështu që do keni rast edhe ta promovoni. Edhe do jetë shumë dëshirë, shumë qejf edhe nga ne të jem aty kur ta promovoni. Knejsi për mua. Kthehemi te Gendi Kame si njëri i botës filmit. Gendi, ju luani edhe në filmat huaj. Tani, është e letë afirmojsh në këtë
botën profesionale jo shqiptare? E lehtë nuk është, sepse është një treg shumë i madhë, është një treg me shumë konkurencë, është një treg që ti mund të futesh, por mund edhe të del brenda orës. Të zë mëngjesi, por darka nuk të zë më, është një treg i pamëshirshëm. Po kur futesh për arsye meritokratike, apo edhe sepse ke fat, apo sepse dikush të ndihmon? S'ka lidhje me fatin, jo, është punë pa pushim, është e përhershme, është si sportisti që duhet të punosh gjithkohës, duhet të bësh më të mirën të në qoftë, edhe në qoftë se rolit nuk të pëlqen, nuk është në pritshmëritë tua, duhet të bësh atë gjë më të mirën, të shikosh cili është tregu, të bësh diçka më të veçantë, të bësh diçka që të ngelesh. Por ka dhe ato të vetët, për shumë unë mbaj mend që para 10 vjetës bëm një serial që eci shumë mirë në Francë, ishë më i shitur në gjithë kohërave, gati në 105 vëndet. Dhe personajë i më ngeli paka shumë si në kujtesën kolektive për disa kohë. Më ndova që hajde, filloj të një dhe karjera do eci mirë gjithë shka. Unë 2 vjetës kam punuar, sepse njerëzit personifikonin me këtë personajë, më thoshë, kjo është filan. Vetë me një që më dhe është të bëjë, është të harroesha. 2 vjetë të fillojë që gjenë nga para. Do më ka... Pa i që personajë ishte i serialit frances? Ishte një personajë i njëti si sot. Pa ka shumë, do më dhe ishte një njëri një kriminell, ishte një njëri i dhunë shumë, për ishte një njëri me një bot pa ka shumë të quditshme, të habitshme. Ishte një gjarëpër. I dhunë shmi i zakonë shumë tipik. Ka qëlluar në mënyrë krejt aksidentale që ju luar një role të tila, apo ka një loj dispozitet të në? Jo, nuk besoj, unë mendoj që jam njëri shumë i mirë, shumë i qetë, shumë i butë. Fatkesisht, ka shumë edhe në kineman botërore, në kjo se në mund të duke se ata janë shumë paranesh, po ka një farë ngërqi, ka një farë paragjykimi. Dhe me thënë i huaj për momentin është nuk mund tjetë në krahun e të mirëve gjithmonë, është ose tjetë viktim, ose tjetë, sepse ky është tregu dhe atje, ka shumë problematika, po të kuptimit e ende, dhe më nuk është se ka arritur e civilizim atje ku do duhet ishte. Te cilën gjuhë ke më familjare, frëngjishën vë italishtë? Të dyja bashkë, frëngjishën dhe italishtën, të dyja, përse kam jetur në të dyja, vëndet punoj vazhdimisht në të dyja. Me fjallë njësojmë, me fjallë ndijesh në lëkurë në një personajë që është francesë 100% dhe një personajë që është italian 100%? Po ikëm shumë të ri nga këtu, dhe me morëm paka shumë atë kulturën e tyre, mënyrën e jetesës, mënyrën e sjelljes, me gjitha të brënda vetës jemi Balkanës, kemi temperamentin tonë, jemi shqiptarë, kemi... Po ti ke bërë gaveta, ke vuajtur, ke pas momente... Pa dyshim, kemi pas shumë momente të vështira, gjatë gjithë kohës, o ju thash që në fillim që kjo është një profesion shumë i vështirë. Është një profesion që duhet t'jesh gjdo mëngjesje që është, duhet kërkosh punë. Pra nuk është se t'je fillon sot dhe pas e kur të mbaroj. Është një personaj që mund të dalësh jashtë loje në sekundë. Gjo, ka shumë të rinjë, supozoj që ka qefti në aktorët, gjërën dhe Gendi Kame që po fletu, po gjërën dhe tjerë që flasin, edhe që janë njerë sukses shumë, edhe nga të smojën, inspirojën, duan bëhen aktore, kanë në ndërësirtarë, bëjnë gjitha për pjeket, ju nga në tjetë janë shqiptarë, tregu është i vogullë, këtu kinemaja dhe kanë ngecur pak. Ti qa porosie do të jebë, ose qa do të thojë e tyre? Do të thojë, gjë, po lodhen i kota, po... Jo, sepse, jo po lodhen i kota, duhet që njeri ju të përshtatët. Mendoj që duhet përshtatët. Ne kemi, kur në kam fillu këtë profesion, ne kemi filluar me ato kasetë VHS. Tani jemi ke telefonat. Në 20 e ca vjetë ka një ndryshim të madhë. Kinemaja, mbas pandemis, ka pas probleme luhati shumë të forte dhe endes për rrimer vetën. Ama është televizionit që po ecën shumë mirë. Film bas televizionit edhe i po ka luhati këto 2 vjetë e fundit. Dhe ku po shkojmë këtë platformat si Netflix e këto tjerat. Se shpeti kinemaja dhe bëhet për telefona. Sot gjdo njëri ka mundësin që ta gje vetën edhe në përmjet një telefoni edhe ta shpërndaj ku do në rritë sociali. Nuk është mësi që ka qenë kohën tonë për shumë fillimet e mje që... Po në kam fjallin që këtu Shqipëria është vëndi vogël, edhe tregu i vogël. Kush luan filma, me vel, lutet shumë që të ketë fatë luaj për audienca kolosale. Dhe aktorë shqiptarë që
nuk njofin gjithë huaja edhe që janë të destinuar të punojnë këto për publikun shqiptar, sigurisht që u duhet të mbjetojnë. Edhe unë ndonjëherë veç kapelen këtë njërë, dhe? Sepse ndjekin pasionin e tyre pa llogarira edhe janë gati heronjë. Shqipëria ka probleme të tjera. Shqipëria ka probleme shumë të thella, po do duhesh shumë kohë që ne të flisnim për to. Okej, nëse do ta marrim, shohim që Shqipëria po mbytet nga tregu i huaj dhe ka shumë pak prodhim. Mos harojmë që kjo është një histori që ka filluar këtu 6 shekuj më parë. Domethënë, shqiptarët kanë jetuar 6 shekuj pa në mënyrë të zbrazët larg Evropës. Në periudhën që Evropa ngopi me muzikë, me pikturë, me teatrë, me poezi, me gjitha llojet e arteve. Shqiptarët s'kishin asgjë për këtyre, kishin të ndaluar, s'kishin as shkollë, nuk kishin as gjuhë të lejuar. Pra për 6 shekuj janë rritur breza të tërë të zbrazët, larkë së bukurës. Shiko që farë për ndodhë sot, vrasje, krime, dhunë, nga se vjen kjo? Ti lidhë me këto 6 shekuj? Unë lidhë pa dyshim me këto 6 shekuj të fundë. Patëm një farë periudhë e emancipimi gjatë kohës së komunizmit, ku kishë një farë shkollimi, një farë, po prapë ishte një shkollim teknik shumë i mirë, po ishte një shkollim që ishte me bazë ideologike, jo me bazë civilizuese. Kemi pasur edhe artin dhe kulturën, jashtë zakonisht të zhvilluar me regjizor, me aktor, me muzikant, me talentuar të kalibrave botëror, flasim. Por prapë ajo fillon dhe popullik ishtë një farë largimi për kësaj, sepse ishte prapë me bazë ideologike, pra që farë bëhet sot, po ndodhë sot të 30 vjetë të fund, që duhet kishë një zhvillim arti dhe kulturë, pëse se jo e mbush njëzit, ajo e edukon, ajo e ndërgjëjson. Êshtë ajo që është më e prejkurë sot për sot. Flasim gjithmonë për Shqipëri, me që e thamë që farë duhet bëjnë artistët shqiptarë. Kush është më e prejkurë, më cënushme, është arti, kultura, shkolla. Pse? Se ka një qëllim për këtë. Ka një qëllim për këtë. Në qovë se tia e heq nga e bukura një popullë, e largon kulturën, artin, gjitha, e zbrazë, nuk e nërgjëson. A i është naiv dhe lehtësisht i manipulueshë. Dhe këshu mund të avjedhësh, mund të bësh që të duash me të. Kjo është problemi. Tani, qëfar kuptuan në rilindës i ta? Më falësit për e vafjarën. Kuptuan që problemi është pikrisht emancipimi njëzve, shkollimi njëzve, gjuaj përbashkët, arti dhe kultura, librat, poezia, u kryon grupe muzikore në kone rilindësve, u kryon qendra kultura, u kryon grupe teatri, pëse që njëzit hapës dhe njëzit që bënë, fituan pavarësin. Qëfar pëndosët? Po shkatrohet arti dhe kultura, atëre, okej, pëse nuk kese në Shqipëri, nuk jemi para, nuk vjen njërës të du në për institucionet, drejtuse. Janë njërës që drejtojnë të cilët, nuk janë njërës të dijes, por janë njërës vasal të fuqive të huaja, të vënë aty pikrisht, sepse janë lehtësisht të manipulueshëm. Të kjo pjesa politike e bisedës, manifestove një lojnë nervi, e? Sepse, jemi pikrisht tek pse arti shqiptar nuk funksionon, pse njerëzit janë pa punë, sepse nuk lejohet të punoj. Ti ke marrë pjesën për të garat që bënë, që organizohen për të prodhuar një drejtor të atre, apo një këshu? Absolutisht. Absolutisht po, apo jo? Jo, nuk përzien, farë, nuk e më përzien. Pse? Nuk e vlenë. Në fele dhe sigur të afroni, nuk e mërë? Nuk besoj. Por nuk të afroni njëri. Oke, unë po ingelem supozimin që pëtonë, po të afron dikush. Dhe pësë për sëri, pëse e refuzon? Shiko, unë jam... Se e refuzon si pas me njëri që ka i mendim shumë të keqë për gjërat. Jo, duhet që njëri ju profesionist duhet të di të bëj atë që di të bëj. Unë nuk jam drejtues institucionit dhe unë nuk mund të drejtoj një institucion. Unë nuk jam njëri i letrave dhe i shkresave. Unë jam artist, unë do të mjepet mundësia që unë të kryoj. Unë atë ditë bëj. Gjdo njëri në kjofë se bëm punën e ti, ama tjeti aftë për të bërë punën e ti, gjëra të shkonin të shkonin më mjerë. Oke, unë mendova, unë nuk keq kuptova, mendova që kështë një lojtë disgustimi, ndaj botës, le themi, ku ti bëm pjesë, teatri, filmi. Absolutisht, jo, mua më vjen keq pëse
pse në këtë periudhë kohë jemi me një kulturë të mbytur, po zoti nana po ndryshon gjuhën shqipe. Njerëzit nuk dinë më të flasin shqip, po flasin keq shqip. Një në tre fjalë është e huaj. Qas nuk e dini dënë se çfarë, pse? Sepse është bota e tillë, rrjetet sociale, filmat e huaj, të gjitha. Kush kujdeset për këtë? Para se shkojmë ke kultura shqipe, dim se në gjyu do të bëhet kjo kulturë shqipe. Po përqudnohet, po shkatrohet, shkolla shkatruar, arsimi. Atëre në flasim për teatr dhe për kinema. E me gjithë se keni kaj shumë vretje për Shqiprinë e këtyre ditve, ju keni marrë vendimin për të ardhur për të banuar të. Është vendim? Është vendim, zotëri? Shtoga ime, është vendim fëmijëve të? Dhe njerëzit e mi, pa dyshim. Edhe fëmijëve? Po pa dyshim. Fëmijët e kanë nënën jo shqiptare? Po, një vajzë e vogël ka lindur këtu. Ato janë me nënë të huaj, por flasin shumë mirë gjuhën shqipe. Pa dyshim dhe jetojnë këtu. Njohin shumë mirë historinë e Shqipërisë. Edhe po rriten këtu. Një gjithë fondit, ti e përmënde pak, ose letë në nënkuptohet, gjithë kohës kanë folë me ti, sepse duke të surnjifemi. Ti e letë në nënkuptohet, nuk e të punën e imajit Shqipërisë në përbohet, sepse përmënde të rrjetet kriminale. Edhe në fakt, për para 20 kusur videsh, ne Shqiptarë kemi pas probleme në dha me imajit. Dhe imajit nuk se prodohet vetë nga ta, imajit prodohet edhe dhe temi nga klasa politike, imajit prodohet, nuk e di, edhe nga emigrantët vetë, se cili për nesh është një loj ambazadori në përbot, kur lëvisëm, i keqe apo i mirë. Kështu që imajit, si pas me, është produkti një shumëtore, një shumice, interesie faktorës. Edhe unë bëjmë mëndë që funksionon dhe stereotipi. Shqiptarë për parën se të visë i shqiptin si i pare gjukonin, ishte stereotip. Êshtë akoma sot? Êshtë e ndesot, pa dushim. Pa dushim është ndesot. Pra ndaj po flasim që, dhe më thënë, të gjithë të njerës që thonë një që punojnë, s'punojnë, ka filma, s'ka filma në Shqipëri, gjithë të njerës duhet të krijojnë vetë, duhet të krijojnë vetë imazhin e tyre, duhet të krijojnë vetë punën e tyre, duhet të mundohen që të japin në përmjet profesionit tyre sa më të e përmundësi. Sepse, problemi nuk është gjithmonë një qeverinë, shajmë gjithmonë qeverinë. Po si kur të shajmë njerë popullin. Problemi mund tjetë popullin. Jo vetëm qeveria nga njerë, sepse një popull që është i ditur, një popull që është i shkolluar, një popull që është i kulturuar, nuk e mban 30 vjetë njëtë në qeveri, njëtë njerës në politikë. Ne filluam demokracinë, ne filluam me një eksod masiv. Bas 30 vjetë është jemi në një gjendje eksodi masiv ende, të njëtit njerës, të njëtit probleme, për 30 vjetë. Atërë, nuk që kanë këta këjë problemi që kemi ne, ti. Në përgjësi. Po të vështë në bango në akuzës popullin, nuk është asë gjithë në gjë, qeverinë e ndronë, popullin se ndronë. Një popullin kulturor, një popullin që e di kush është e mirë, ndërgjësuar, që di kush është e mirë, kush është e keqja, do të mbrojë interesin e ti personal, së pare, gjithë e cili, dhe interesi personal gjithë e cili, kryon interesin për gjithë shumë, një kombi. Por një popullin që është i pa ditur, i pa kulturuar, dhe që i shkatrohet shkolla, i shkatrohet kultura, arsimi, gjithë shka, është letësisht i manipulushëm. Këta e kuptuar i lindës i ta, po ku është i lindja sotme? Sot ku është? Unë insistoj, duket qarta, që unë besoj që dhe spektatorët e shofin qarta, që i e shumë kritik ndaj mënyrë si gjërat funksionojnë. Se jam kritik, jam realist, nuk jam absolutisht fare kritik, jam shumë realist. Shohë gjërat nga i prizmë tepër konkret. Që, unë është e parë që bëjmë i bisedë në studio, ishte shumë kënaqësi që ju pata këtu, ishte kënaqësi që është në fillim, po pas bisedës është sa më shumë kënaqësi, dhe më vjen mirë që folëm edhe për çështje që nuk kanë bëjnë posaçërisht me filmin, sepse përgjithsisht aktorët janë të prirur të fokusohen te profesionin e tyre. Po gjërat janë të lidhura. Çdo gjë është një zinxhir. Edhe filmi është një industri që varet nga një ekonomi përgjithshme një vendi, nga kultura përgjithshme një vendi. Gjërat janë të lidhura me njëra tjetrën. Okej, po aktorët tu nuk flasin edhe sepse kanë një interes minimal te gjërat, edhe u mungon dhe njohja, nuk janë fokusuar, janë fokusuar te profesioni. Edhe nuk kanë qëndrim të tyre, edhe prandaj refuzojnë, për mua bën mirë që refuzojnë. Nëse ju me të shoh kanë qëndrimet tuaja, kritikat tuaja.
Ishte shumë rëndësi që pata ato. E gjitha për mua. Mirë, dhe kjo është biseda që më pata me Genti Kamen, dhe jam sigur që nuk do jetë e fundit, është e para, po i e fundit. Gjithmonë do ketë sebebe për të artur një shtuve televizive. Biseda tjetër do tjetë e fokusuar tek politika, do të kemë tëftuar Asgan Haklajn, e do të flasim pak lidur me atë që po ndodhë në partijin demokratikën ditë të sotme, pas publicitetit.